الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. افلان رويم الله تبارك وتعالى ادرغويم صلوات و شوم سلام متى داشوريتون محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروار غزر دموترا بوتاكوهمي نكو قادر تا اميسيون التون موس او بيكلو بوسچش يتس ما بروسين ارادس. Sot do të flasim për një çështje shumë të rëndësishme, mos u piklo nga kritika konstruktive. Çështja e kritikës, çështja e vërejtjes, çështja e këshillës është çështje interesante. Njerëzit në përgjithësi anojnë dhe dëshirojnë që të lavdrohen dhe të marrin komplimente, urata, dhe nuk kanë dëshirë të qërtohen, nuk kanë dëshirë të ipet vrejtje, nuk kanë dëshirë të kritikohen apo të këshilohen. Jam i vëdishëm që mes kritikës dhe këshilës, qërtimit, vrejtjes, ka nga pak dalime, mirë po më përgjithsi po thuaj se janë sinonime të njëra tjetërës. Është mirë që ne të mësohemi dhe të kemi zemër gjërësi, të kemi atë lloj edukate që të pranojmë edhe këshillën prej tjetrit. Po pse jo të pranojmë edhe kritiken prej tjetrit? Jo çdo herë lavdatat të cilat vinë në adresën tënde, jo çdo herë komplimentet janë të mira për ty. Ndonjëherë e tër e keqja dhe i tër sherri vjen prej komplimenteve dhe lavdatave që mund t'i merrë një njeri, nga se lavdatat, komplimentet, meritat që njerëzit t'i japin ty, ndonjëherë mund që ti të bësh edhe të ndin veten shumë të madhë, shumë të rëndësishëm, shumë të mirë. Krijon vetë mashtrim edhe vetë knatësi. Dhe vetë knatësia dhe vetë mashtrimi është fillimi i një rrugë shumë të keqe, shumë të rrezikshme që është megalomania apo mendje madhësia. Ndonjëherë fitoria, ndonjëherë shpëtimi, ndonjëherë e mbara dhe e mirë është pikrisht në kritikat dhe këshillat që t'i japin të tjerët. E në veçanti ata të cilët janë të sinqertë në këshillat e tyre. Në veçanti ata të cilët janë konstruktive të dobishëm në kritikat e tyre. Në veçanti ata të cilët dëshirojnë që ti të jesh më i mirë, dëshirojnë që ti të përmirësohesh, dëshirojnë jo të ofendojnë. Jo të ofendojnë, mirë po dëshirojnë që ti të jesh sa më i mirë, sa më i mbarë, sa më i dobishëm. Andaj, ne duhet të edukohemi, duhet të ngritemi deri në atë nivelin e vedijes që me zemër gjërësi, në qëtësi, të pranojmë kritiken konstruktive, të pranojmë këshillën e sinqertë, të pranojmë edhe qurtimet dhe vërejtjet dhe sugjerimet edhe prej të tjerëve, kur ata kanë të drejtë, kur ata janë të sinqertë, kur ata dinë ta bëjnë këtë punë. Jo me qëllim që të ofendohesh, jo me qëllim që të shantazhohesh, mirë po me qëllim që ti të jesh më i mirë. Zotën pejgamberi alayhiselam thotë: "Ed-dinu nasiha, ed-dinu nasiha, ed-dinu nasiha." Feja është këshillë. Njeriu është një qenie sociale që e ndan botën me të tjerët, andaj ai ka nevojë edhe të i këshillon të tjerët, po ka nevojë edhe ta këshillojnë të tjerët, nga se njeriu nuk është krijesë e përsosur. Përsosshmëria i takon vetëm Allahut te baraka ve teala. Dhe derisa njeriu është harrestar, derisa njeriu është gabimtar dhe gabimi është pjesë e pandashme e njeriu, atëherë ky njeri ka nevojë për sugjerime, ky njeri ka nevojë për këshilla, ky njeri ka nevojë për kritik
ndoshta edhe për qortim, nga se Allahu te baraka ve taala edhe na sjell sugjerime, edhe këshilla, ndonjëherë edhe na qorton, ndonjëherë edhe na kërcënon me zjarrin e xhehenemit, me frikën ndaj tij, vetëm e vetëm që ne të mos e lëshojmë rrugën e drejtë, që ne të mos marrim rrugicat, lajthitemi, të humbim e devijojmë, që ne të mos apat të mos e pasojmë shejtanin e mallkuar, që ne të mos joshemi nga gjërat dhe veprat e liga. Andaj, mos u piklo asnjëherë nga kritika konstruktive, nga këshilla e njerëzve të sinqert, nga sugjerimet dhe mësimet që t'i japin ata të cilët të dojnë, ata të cilët janë të sinqert dhe ata të cilët janë meritor t'i japin sugjerime, këshilla, kritika, vërejtje apo çfarë do qofshin ato, nga se Islami jonë kërkon që ne t'jemi ballhapur, Islami jonë kërkon që ne t'jemi zemërgjer, Islami kërkon për njeve që ne t'jemi t'hapur dhe t'i pranojmë të gjitha këto kur është e nevojshme dhe kur është momenti. Deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وخذ ما أنت محتاج إليه لدول الموت وابنوا للخراب فكلكم